Tani a mund t'i parashikojmë ndeshjet? Qysh po e sheh rezultatin Spanjë Belgjikë sonte? Sonte. Po. Kush lun? Spanja Belgjika. Unë e thash që Rezultati. a rezultati s'është me rëndësi rezultati Apo? Okej. 2-0. Po. Okej. Çfarë po mendon për Argjentinë Zvicër? Dynja. Për Argjentinën. Pa jepen ata pet dhe qysh. Edhe Angli Norvegji. Angli Norvegji fitoria e Norvegjisë Po. e qysh me sa nuk e di, po Norvegjia ka me fitu. Ka me fitu. Në një rezultat minimal me siguri. Me rezultat minimal, as di, ka me, kanë me fitu. Kryesore ka me fitu. Besar për ty, Spanjë Belgjik, Spanjë Belgjik është 1-0. Argjentinë Zvicër, Ë në penalla mendoj që të shkoj. kush kalon tutje? Argentina. Edhe Angli Norvegji. A dhe penalla duhet Argentina. Po. Se janë lodhë të lojë, domethënë kanë pasur shumë vështirësi. Po, po, është edhe Domethënë, lodhja, po, vjen janë- shpreha, Po, vjen edhe shpreha ajo. dhe të- Është- dhe loja është e taktike e Zvicrës mendoj që ka me qenë deri në penallti. Edhe Angli Edhe Norvegji. Angli Norvegji është Angli si fituese, pasi besoj se do të shkojnë edhe këtë fazë ta kalojnë e mas ne nuk e di. Ki Është rezultate Anglia ti. me siguri. Angli 2-1.